Normalisht punën, mbledhjen, komisioni I ligjeve, efektet e marrëveshjes, është komisioni parë me prani fizike pas 5 muajsh bllokimi dhe mbledhjes online. Ministria e Financave, kemi një raport ndërkombëtar të shpëruz dhe regresiv sa I takon nivelit arsimit, kështu që duhet vi Ministri Arsimit të mbroj projekt ligje dhe t'japi llogari para komisionit ligjeve. Faleminderit. Dhe kjo duhet jetë në fakt duhet jetë e vendosur dhe miratuar në çdo mbledhje të komisionit ligjeve. Tu duhet vinë ministrat të mbrojnë projektate. Dhe këtë e kërkoj nga zonja kryetare dhe juve duhet insistoni për në këtë lidhur me këtë kërkesë. Faleminderit. Mirë, faleminderit zonja Çupin, edhe unë uroj të njëjtat le të themi kritere siç edhe ju I that për natyrën më eficiente të punës së këtij komisioni, ndërkohë sa I takon prezencës së përfaqësuesve të cilët do duhet të prezantojnë këtu nismat të që vinë nga qeveria, ju njoftoj se gjithmonë në nisma kërkohet prezenca e ministrave ose e zëvëns ministrave. Kur jemi komision përgjegjës, pa tjetër që duhet vinë ministri, kur jemi komision për dhënje mendimi, kemi rënë dhe akord që mund vinë dhe zëvëns ministrat në kuadrin e prezantimit politik. Pa tjetër, do të merret në konsiderat kjo kërkes që si pas mundësis të... Si pas mundësis të vinë pa diskutim, do të merret në konsiderat edhe kjo kërkes, në do bim që është të mundur që të kemi nivel sa më të lartë përfaqësues për prezantimin politik të akteve. Vetëm mos ta ndërpresim njëri tjetërin kur flasim, siç e dëgjojmë. Zoti Sula, po, për çfarë kërkoni fjalën? Për procedurë, po. Për normal procedurë. Biles, mbas 5 muajsh për të folur procedurësh shumë normale edhe për treguar që atë çka tha zonja Çupi për kthimin në normalitet të komisionit të ligjeve, unë jashtëzakonisht ndjehem nuk po themi lumtur, por më shumë se sa I lumtur. Tani të bëjmë sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë për gjatë këtyre 5 muajve dhe në datën 18 mars të vim këtu në këtë komision të ligjeve dhe të themi që të fshijmë historinë e këtyre 5 muajve dhe për përsëris prapë sikur s'ka ndodhur asnjë gjë në një kohë që ka ndodhur shumë gjëra, madje shumë të rënda në cënimin e demokracisë, përsa përket funksionimit të parlamentit dhe gjithçka e tjetër. Do mundohem që për të gjithë zotrit e komisionit dhe ato që na ndjekin, që t'ja bëjmë të qartë të gjithë që kjo kyksim në normalitet është një për mua një diçka të cilët do të kishë ndodhur pa diskutim që është nga data 5 shtator të vitit 2023. Gjë të cilët majoranca e bëri me dhunë, me kokëforci dhe ngjarja tani ditë si kanë shkuar. Dhe kjo marrëveshje të cilët u arrit me disë majorantës dhe opozitës, për mua është një fake I pasër, pse, sepse qëfar marrëveshje keni arrit Partia Socialiste dhe Partinë Demokratike? Atë që ka I takon opozitës si pas kushtetutës dhe rregulloras kuvendit, qëfar kërkoj opozita për 5 muaj? Asgjë tjetër përveç ngritjen e komisioneve hetimore dhe komisionin e reformës zgjedhore. Qëfar bëri majoranca? Bëri atë të cilët nuk mund ta bënte asë njëri tjetër përveç jush, që ndryshut ligjin për komisionin hetimore dhe sot ne kemi një ligj për komisionin hetimore I cili nuk ka asë një loj vlere për të ngritë komisionin hetimore për të hetuar ato të cilët ka kërkuar opozita gjatë këtyre 5 muajve. Lutem, zonjë kryetare, ju lutem. Mos ndërprit më. Jo, nuk dua të ndërpres në frymën e dialogut, patjetër. Mos ndërhyj, lutem. Pra unë nuk mund të rri edhe të jem hipokrit, që këtu është një normalitet, po është një normalitet I rrem. Pra, ndryshimi I ligjeve komisionit hetimore. Tjetër gjë, ndryshuat rregulloren e kuvendit të Shqipërisë për deputetët të cilët bënin protestë gjatë këtyre muajve dhe ajo rregullore është në fuqi ashtu siç është në fuqi ligji për komisionet hetimore, që do të thotë që nesër do të ketë një protestë, qoftë edhe civile, edhe diçka tjetër, ju I ndërprisni mandatin deputetit rreth 60 ditë, që nuk e bën as kodi penal, as kodi procedurë penale, as organet e drejtësisë, po e bëni ju me një akt administrativ si byro e parlamentit. Tjetër gjë, si mund të ndodhi, zonja kryetare, për gjatë 5 muajve,
keni kaluar ligje me një rëndësi jashtëzakonshme, pa diskutuar, pa debatuar me 5 minuta, me 3 minuta duke përfshirë buxhetin e shtetit. Pa diskutim, ju mund të thoni që kemi qenë kushtet e detyrueshme, sepse opozita ka patur një qasje tjetër. Përsëri po them që çdo fenomen ka një shkak dhe pasojë. Shkaku ishit ju për shkak të sjelljes së dhunshme, që me forcën e kartonit I ndërpret të drejtat të gjitha opozitës që I jepte kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit dhe bët ato çka bët. Dhe unë si deputet I këtij parlamenti, qoftë I opozitës apo në një zë tjetër majorancës, nuk do e lejoje vetës si politikan që të isha indiferent dhe të kishe një qasje si kur nuk ka ndodhur asgjë gjatë tyre 5 muajve. Dhe do ta mbyll vetëm një shprehje që të madhi drek luca, kjo ishte loja, marrëveshja u bën Tiranë, tymi plasi Sazan. Mirë, faleminderit zoti Sula, si personi që keni kërkuar më shumë se të gjithë, sa më shumë dialog midis majorancës dhe opozitës, besoj se sot duhet jeni I kënaqur që komisioni mblidhet fizikisht dhe diskuton për çështjet qytetarëve. Mirë, koleg, vazhdoj me çështjet e rendit ditës. Sa I takon kalendarit punimeve të komisionit, ka një shtesë nga ajo që ju është sjell. Ne do të përpiqemi të vëmë data të sakta për gjitha nismat e deputetëve, edhe për seancën plenare, rakordim me konferencën e kryetarëve, kështu do të ketë një zbardhje në kalendar të punimeve në dakordësi me nën kryetaren e komisionit zonjën Çupi që nismat Kemi që drejt për drejt me komisionin e ligjeve që po zhvillohet me prani fizike dhe normalisht, ndërkohë do të shkoj tani në një tjetër lidhje.